Në Vlorë, Kryeministri Rama premtoi se ky qytet do të përjetoj transformime të mëdha, duke theksuar se kantiere të shumta do të hapen në të gjithë qytetin. Më të rëndësishmit prej tyre, Kryeministri ka veçuar kantierin e vijës bregdetare, duke vijuar më tej me kantierin për rrugën kryesore në qytet, për të lidhur përfundimisht Vlorën me autostradën, si dhe shumë kantiere të tjera brenda qytetit. Vlora do të përjetoj hapjen e disa kantiereve shumë të mëdha. Kantieri i vijës bregdetare, i cili është një nga kantieret më të rëndësishme dhe që do të hapet pas një tenderi ndërkombëtar që ka nisur. Kantieri tjetër për rrugën hyrëse në qytet, për të lidhur përfundimisht qytetin me autostradën, edhe njësër kantieresh tjera brënda në qytet, do të kemi edhe një periudh që do kaloi i nuku, kuptohet, sepse ka shumë abuzime, ka shumë qiban të mbjell gjithandej që për i marin frymën qytetit prej vitesh. Kryeministri së fundi kalon edhe një porosi për vlonjatët, duke kërkuar atyre mirë kuptim për të paguar brënda afateve, faturat e energjis, për të bërë kështu pjesë e një përpjekje të përbashkët. Nuk është në nderin asnjë vlonjati që të shkojmë burg për mospagimin e energjisë elektrike. I bëj thirrje të gjithëve që të vrapojnë për të bërë pjesë e kësaj përpjekje të përbashkët.